Rubrikë. Kemi pas kërkesë për një ëmbëlsirë të shëndetshme, edhe sot e kemi zgjidh njërën prej ëmbëlsirave më virale me hurme, arra edhe gjalpë kikiriki. Pse i kom zgjidh këta përbërs? Realisht kjo ëmbëlsirë që kemi me bo sot është edhe mundet mu përdor për me ndru atë përdorimin e hurmave, dhe më thonë si produktin e parë për me bo iftar, atëherë është ideale edhe ky kombinim, ose me bu në formë të kësaj ëmbëlsire që është veç pe bëju në sot, ose veç me hungër gjalpë kikiriki me hurme, për arsye se proteinat dhe mineralet që i përmbahen gjalpi i kikirikut, bashkë me mineralet edhe karbohidratet e mira dhe sheqerin që përmbajnë, hurmet ndikon me rritë energjin me njëherë pas 12 orëve që veç kemi qenë agjerushëm dhe në.